koalicioni do të regjistrohet si subjekt në vete, por do të trajtohet në të njëjtat kushte si partit politike. Unë i sugjeroj kolegëve që të dalim nga mbledhja, sepse nuk duhet të bëhemi pjesë e një farse. Bi dakord, nëse ju jepni konsensusin që të reduktohet në një tretë në qarqe, pra në katër qarqe. Edhe këtu më keni të paktën edhe sa i bie. Deri kur 5 vjet. Pastaj 2025-2029 flisni ju se unë. Po flasim. Ditën e sotme, Komisioni Ligjeve ka përmbydhur reformën zgjedhore dhe do ta miratoj atë në seancën e parlamentit të 5-tetorit. E të gjitha ta që prisnin që Edi Rama të respekton të marveshin e 5 qeshorit dhe të tërhiqej nga mërzit ligjore, tani jam para faktit të kryer. Edi Rama shkeli me të dyja këmbët marveshin e 5 qeshorit dhe nuk u njohu as një kërkes të opozitës reale. Mjafton vetëm një fakt i thjesht për të kuptuar shkeljen. 5 qeshori u firmos nga përfajsuesi i Parti Socialiste Damian Gjiknuri, përfajsuesi i Partisë Demokratike Auert Bylykbashi, përfajsuesi Lëvizje Socialiste për Integrim Petit Vasili dhe deputetja Rudina Ajdari. Në Komisionin e Ligjeve ndryshimet u bën vetëm si pas propozimit të Damian Gjiknurit, e ndërkohë Rudina Ajdari bojkotoi takimin dhe e quajti farsë të propozimit të Parti Socialiste. Ne duhet që të ta bojkotojmë këtë mbledhje. Mund ta bojkotoni sepse ju nuk jeni antare e Komisionit Ligjeve Zonja Ajdari. Ne duhet ku ju të kaloni net për ne. Ju lutem, jeni e lirë kush nuk është antar i Komisionit Ligjeve dhe është me statusin e të ftuarit apo të pjesëmarrësit në mbledhjen e Komisionit Ligjeve, është i lirë ta lërë sallën në çdo moment. Ndërsa Auert Bylykbashi dhe Petrit Vasili kanë paraqitur draft tjetër që nuk u mor parasysh. Pra me pak fjalë, 3 nga 4 firmëtarët e marrëveshjes së 5 qeshorit nuk ishin dakord me këtë maskaradë. Nëse tre veta që kanë firmosur marrëveshjen nuk pranojnë diktatin e Partisë Socialiste, vazhdimi i saj është vetëm me firmën e Gjiknurit që nuk ka më vlerë. Votat e Myslim Murizit dhe të tjerëve në kuvend janë vetëm loje e Partisë Socialiste, pasi ata nuk kanë qenë në këshillin politik dhe nuk kanë marrë përsipër ndonjë detyrim nga ndërkombëtarët për 5 qeshorin. Përfaqësuesi i tyre ishte Rudina Ajdari, dhe ajo nuk i njeh ndryshimet në Komisionin e Ligjeve. Miratimin që kanë bërë sot në Komisionin e Ligjeve Partia Socialiste mund ta quajnë si të duan, por ai draft nuk ka konsensus dhe përfaqëson vetëm qëndrimin e një force politike. Shtojësat e tjera në kuvend, nga deputetë që nuk kanë lidhje me opozitën, nuk i japin kësaj reforme asnjë vlerë ligjore, po ashtu dhe morale. Por, cili është produkti që Partia Socialiste ka kaluar sot me votat e saj në Komisionin e Ligjeve? E para, socialistët e kanë sankcionuar dhe në kodin zgjedhor që koalicionet ndalohen. E ndërkohë Partia Socialiste ka miratuar draftin që synon të prish koalicionin e opozitës që pa nisur zgjedhjet dhe kërkon që kandidatët e koalicionit të jenë vetëm në një listë. Kjo është edhe pika që kundërshtua me forcë nga opozita dhe Partia Socialiste e ka bërë fakt të kryer shkeljen kushtetuese. E ndërsa pika e dytë, e miratuar nga Partia Socialiste është lejimi i krerëve të partive për të kandiduar në katër qarqe. Kjo kërkes nuk ka qenë asnjëherë në rendite, por erdhi si propozimi Myslim Murizit i cili kërkoi kandidimin në 12 qarqe. Po kërkoi që kryetart të jetë në 12 qarqet për të personifikuar subjektin e tij politik dhe për të arritur maksimalen e votave. Ky është propozimi im, që kryetari i partisë të jetë në garë në gjithë qarqet e Shqipërisë, sepse nuk besoj që kundërshtim me Kushtetutën apo është në shkelje. Sigurisht, Partia Socialiste nuk ja prishi qefin dhe i dha mundësinë që të kandidojë në katër qarqe. Me këto ndryshime, kuptohet se sa serioze është çështja e reformës për Partinë Socialiste. Kushdo që jep votat në kuvend për marrëzit politike të rilindjes mund të shtojë ndonjë nen në kodin zgjedhor. Dhe pika e tretë e reformës së miratuar sot nga Partia Socialiste është çështja kaq shumë e debatuar e hapjes së listave. Përfundimisht, socialistët zgënjyen edhe Rudina Ajdarin dhe nismat e shoqërisë civile që me naivitet menduan se me Edi Ramën do të mbijetojnë në politikë. Listat u mbyllën edhe më shumë se sa ishin hapur dhe çdo kandidat që do të garojë në zgjedhje nuk ka asnjë shans për të fituar nëse nuk ka bekimin e kryetarit. Me këto ndryshime nuk ka më asnjë marrëveshje të 5 qeshorit dhe realisht nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme. Që pa nisur fushata, rilindja ka masakruar kodin zgjedhor dhe çdo nen të tij është mundur ta kthejë në avantazh jo të lishëm për qeverinë. Partia Socialiste e ktheu procesin e reformës në histori qokash për deputetët anonim që e mbajtën në pushtet. Këtë lloj reforme nuk e ka kërkuar OSBE Odir dhe as e kanë kërkuar përfaqësuesit e opozitës. Nuk i duhet askujt në këtë reformë që është bërë, përveç se Edi Ramës.
Ndërkombëtarët që dolën garant për këtë marrëveshje, është koha të flasin tani, dhe të ndalojnë para se kjo masakër ligjore të kalojë në kuvend.